Mesazhe të forta e të qarta ka përcjell ambasadori amerikan në Kosovë Jeffrey Hovenier në një intervistë ekskluzive dhe në Politikon në Kanal 10. Hovenier ka folur lidhur me dialogun, asociacionin Planin Evropian e Sulmin e Banskës. Hovenier ka dhënë përgjigje edhe në pyetjen, se pse nuk është baja, dërmjetësuese në dialog, duke thënë se nuk mund të jenë neutral. Kjo është ndonjëherë ajo që na kërkohet në mënyra të ndryshme, po pse nuk jemi të përfshirë, ky mund të jetë vullneti shumë kujt, por në fund të fundit, rezultati i këtij procesi është integrimi i Kosovës në strukturat evropiane dhe euroatlantike. Ardhmja juaj të bëheni pjesë e BE-s, ju shteti 51 i SBE-s. Do ta riktheksoja edhe një gjë, nëse nuk do të ishim ne ndërmjetësuesit, do të duhet të ishim neutral, e po ne nuk jemi neutral. Ne morëm këtë vendim në vitin 2008, ne mbështetëm dhe mbështesim shtetin e Kosovës si një shtet të pavarur, demokratik. Sovran. Ambasadori ka folur edhe për zbatimin e marveshjeve, si pasi SBA dhe BE, besojnë se marveshja bazë dhe aneksi zbatues janë ligjërisht të detyrueshme. Nga këndvështrimi ynë, ne e dim që Zoti Kurti insiston për të arritur një nënshkrim, por mendojmë se është më pak e rëndësishme se së rëndësia aktuale e ecjes përpara, zbatimit e plotët të gjitha detyrimeve të marrëveshjes nga të dyja palët. Unë mund t'ju jap një listë marrëveshjeve që nuk kanë nënshkrim, por që ligjërisht janë të detyrueshme. Riktheksoj se Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimi Evropian besojnë se marrëveshja bazë dhe aneksi zbatues janë ligjërisht të detyrueshme. Ndërkaq lidhur me asociacionin, ai tha se duhet të jetë në përputhje me kushtetutën e Kosovës. Ne besojmë se ky draft statut është një përgjigje ndaj disa kërkesave të ndryshme, një obligim i detyrueshëm për Kosovën që të jetë përpara me krijimin e asociacionit të komuneve me shumicë serbe. Asociacioni duhet të përputhet me kushtetutën e Kosovës dhe duhet të përputhet me vendimin ekzistues të gjykatës kushtetuese dhe duhet të përputhet me letrën e Mogherinit që thotë se nuk duhet të ketë kompetenca ekzekutive. Krahas kësaj ai ka folur edhe për sulmin e Banskës, për çka ka thënë se duhet të mbahen përgjegjës ata të cilët kanë kryer këtë vepër. Intervista e plotë e ambasadorit Hovenier dhënë ekskluzivisht për Kanal 10 transmetohet të martën në edicionin special të Politikos nga ora 20:25.